بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ثم أما بعد تجث الأفديت Falënderimet janë vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Zotin ton e falënderojmë, prej ti falje dhe udhëzime kërkojmë, ndërsa salavat dhe selamet për shëndetjet më të mira dhe të plota mbi pejgamberin, vulën e pejgamberve Muhammedin alayhi salatu wa salam, shokëve të tij, familjes së tij dhe çdo musliman i cili e ndjek rrugën e tij më të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar xhamatli, do të ndajmë disa minuta para hutbës së xumas, që të shfletojmë nga libri Zotit, nga suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe të shoqërojmë këto tekste me komentet e dietarëve të muslimanëve. Jemi në vazhdim e temës mbi gënjeshtrën, mbi rrenën, mbi të pavërtetat, mbi të folurit e asaj e cila nuk është në pajtim me realitetin. Pra rrena, në definicionin e dietarëve të muslimanëve, është që të thuash diçka e cila nuk është në harmoni me atë që ekziston. Pra ta thuash të kundërtën tërësisht të asaj e cila është në realitet. Të bardhës ti thuash e zezë, të zezës ti thuash e bardhë, ajo e cila ka ndodhë të thuash s'ka ndodhë, ajo që s'ka ndodhë të thuash se ka ndodhë, e kështu me radhë prej rrenave të cilat njihën në mesin e njerëzve. Do të vazhdoj me lejnë e Zoti Gjeli Gjelaluhu të shohim rrenën me pasqyrën e shëriatit, me pasqyrën e Kur'anit, me fjalët e Muhammedit sallallahu aleyhi vesellem. Rrenat e ndëruar gjëmatli e pam në dy gjumat e kaluara se është një gjuna i madhë. Madje, djetarët thanë se ky gjuna është pusi dhe bunari dhe fabrika e gjunaeve. Këtë gjunaat burojnë për rrenës. Krejtat këqijat burojnë prej të qenurit njeriu gënjeshtar dhe rrenacak. Andaj muslimani duhet ta lufton vetë vetën që ta thot të vërtetën, që ta thot të vërtetën. Thot Ibn Qayyim El Jauziye, njëri nga dietarët e mëdhenj të muslimanëve, në librin e tij Madarijus Es-Salikin, vëllimi i dytë, faqe 627, thot: dhe nga pozita e fjalës Allahu Gjelle Gjelaluhu, Iyyake na'budu wa Iyyake nasta'in, të cilën e themi 17 herë në ditë farz, Iyyake na'budu wa Iyyake nasta'in. Brenda këtij ajetit, thot Ibn Qayyim El Jauziye, është edhe shkalla e të qenurit i vërtet, shkalla e të qenurit besnik, shkalla e të qenurit njeri i cili nuk thot rrena. Thot: dhe kjo është pozita më e madhe e muslimanve. Ska pozit më të madhe të atyre që ka e lexojnë Fatihan në namaz se sa pozita e besnikris, mos me rrejt. Thot Ibn Qayyim El Jauziye, krejt të rrugët dhe derajetet dhe shkallët e larta që i kanë arrit njerëzit pi Kur'anit kanë mburun nga shkalla e besnikris. Pra s'ka mundësi mungjit në shkallët e muslimanve një njeri cilin shkallën e parë e thënë kamën, dhe ajo është rrena. Pa tjetër është për mungjit dhe për me ngrit vetën lartë, mos me rrejt. Thot Ibn Qayyim El Jauziye, rruga më e drejt është rruga ku s'ka rrena, rruga në të cilën nëse njeriu hynë në ta, hynë në rrugën e të shkatruarve. Pra nëse njeriu e qelë derë në rrenës, aty mrena e ki ketë njërës të shkatrum. Zotin arujt, nga rrena dhe gënjeshtra. Thot Ibn Qayyim El Jauziye, me rrenë dhe besnikri janë nda njerëzit që kanë iman dhe ata të tjerët që kanë nifak. Dhe ju e dini se Allahu ka zbitë shumë sure dhe shumë ajete për njerëzit që ka i ka qujtë munafikun. Munafikin, njerëz që cilat janë rrenacak dhe thonë që janë musliman. Qysh janë nda? Me rren, njani së rren, njani rren.
Kjo është këtë dalimi. Thot i mën kajim El Gjozije, prej renës dhe besnikris janë daluar banorët e gjennetit me banorët e zjarit. Pra banorët e gjennetit janë njërës besnik, e banorët e zjarit janë rënacak. Kanë hinë gjenem të rrejt, mësë me pas rrejt kishin hinë gjennet. Thot i mën kajim El Gjozije, dhe dëgjo e këtë fjale madhe. Thot, besnikëria, të qenurit njeri cili e thot të vërtetën dhe sërren, thot kjo është shpata e Allahut në tok, thika e Zotit në tok. Nuk e vënon besnikërin me një vend vetë se e pret. Mbajnë men, me qenë njeri cili sërren, o shpata e Allahut në tok, nuk vendoset me një vend vetë se e pret, për fuqien e madhe që ka e ka besnikëria. Dhe nuk ka dikush që rren vetë se sprat kur gjo. Andaj është rënacaki si sosën punt. Ja merë Zoti bereqetin rënacakit dhe vazhdon me rren dhe me rren, që shka thonë alej salatu e selam, deri sa shkruat të Allahu rënacak, e pasaj bëhet banori zjarit. Andaj do t'i mënkajim El Gjozije, nuk nohët besnikria me një ven. Pra një njeri cilis rren, Allahu e ban shpat, ku të vënohët pret. Pse? Se është i drejt, është besnik. Thot i mënkajim El Gjozije, Allahu më shërof me rahmetin e tija Rabbel Alemin. Thot, nuk e gjen një dikan i cili e thot të vërtetën dhe sërren, nëse ndeshet me një të kot, apo me një batil, apo me një sent pa vërtet, vetëm se ky me vërtetësin e vet dhe me atë se nuk rren e mund ata. Pra nuk shtinjet besniku me një rënacak, vetë se besniku e mund. Së mundet rënacaki me mund besnikun. Thot i mën kajim El Gjozije, nuk hin luft besniku vetë se fiton. Nuk flet besnikun me gjlis, vetë se fjale e ti lartësohet nëbi fjale të tjerve. Rëse ka një me gjlis me njerëzi, dikush rrejnë e dikush sërrejnë, fjale e ti cili sërrejnë ma e larta, fjale e ti cili rrejnë shkon poshtë. Por çfarë arsye? Se natyrat e njerëzve e dojnë të vërtetën, e dojnë mos me rrejt. Thot i mën kajim El Gjozije, besnikria, fjale e drejt, fjale në të cilin s'ka renta, o shpirti kitë punve, kitë punë qka ti i ban. Nëse donë me jau dhonë shpirtin atinve punve, atinve amelit tanë, dush mos me rrejt. Nëse na dojna me shpëtu të Zoti me namazin qka e vojna, me agjërimin qka e vojna, me haramin qka se vojna, pa tjetër është mu kanë sinqert në ta, besnik, mos me rrejt. Thot i mënkajim El Gjozije, kriteri, matësi, peshorja, ketë punëve të Zoti është, arren asren. Allah unë ditë në kiametit, kam inda njërzit në renacak edhe besnik. Allah unë abaf për atyre të djathëve që janë besnik, ja Rabbel Alemin. Ska ma ketë se në ditë kiametit me dalë ka renacakat. Ka ata që kanë folë, që kanë mujtë. Ka ata që ka nuk e kanë matë gjuhën e vetë, a e vërteta jo, e ka lëshu fjallën, se ka matë. Ska pas kriterë të vërtetës dhe të pavërtetës, a dytë del nga rënacakët. Thot i mënkajim El Gjozije. O el hamilu ala këti hamil e hual. Thot, a i cili është besnik, i hinë punëve të mdoja, e rënacakit të rheqët. A e kini parë në cakin? Si testohet pak ma shumë fillon mu dridh, fillon me dhonë kadale, pritë se regulojna, dërsa besniki smërzitët, a i cili e qonë drejtë smërzitët, se s'ka shka me mshe. E besnik u ecë për para, dhe t'i mënkajim El Gjozije, i hinë punëve të rana, për që farë arsye, sepse ajo besnik, s'ka shka i tutët përveç Allahu Gjellë Gjellalu. Dhe t'i mënkajim El Gjozije, për me hije, dhe kjo fjale madhe, dhe gjoj e këtë fjale, wal babu lëdhi dhe khala minhu lë wasilune, ila hadrati dhil gjelali, thot, me qenë njëri që sërren, dhe je besnik, kjo është me ta qenë derën Zoti Gjelle Gjelalu, me thonë hajde nga të muhe. A ka derë matë madhe, se sa me të qenë dera e Zotit. Kini pa njërzit njëtën e kësaj bote, kryetar,
ministra, perandor, mbret, kur vinë ja u qelin derën, se ato arë njëri madhë. I madhë në këtë dunjo, ka mundësia i është pitë parë dhe në gjenem atje. Por në këtë dunjo ja qelin derën, e presin të këte vetura ja qelin derën, ja shtrojnë qilimin, derën tjetër prap ja qelin. Thot i vënkajim e lëgjozije, nëse donë me të qelë dera e Zotit, Allah me të qelë derën. E dera e Zotit është dera ma e madhe që ka mundësimi u qelë dikujna, dhe është dera e gjennetit. Allah në bo për të në jarëm belalemin. Thot i vënkajim e lëgjozije, i hapët dera ati i cili nuk ren me u afru nga të Zotit Gjelle Gjelalu. Andaj, ditën e kiametit, i vetëmi njeri që guxon me e qu kryët dhe me bo muhabet me Zotin është Muhamedi a.s. Sepse Allahu Gjelalu ka bo vullën e besnikris, ma i miri për njerëzve cili s'ka rrejt kur, sallallahu aleyhi wasallam. Thot i vënkajim el Gjozije, besnikria është tylla e kësaj feje. Së mundet me ndërtu dikush fene vet, minuet themel, menu baz, nësa e rrëna cak, sëri feja mbi rrena, nuk rri kur gjo mbi rrena, s'ka ku mu majt, për me majt feja ndush me vnu themelin e besnikrijes, mës me rrejt kur, të di bënkajim el Gjauzije, wa amudu fistatil jekin, ajo shtylla qka ta ma bindjen o besnikrija, kur së rren, një njëri qka rren, s'ka bindjen Zot, s'ka bindjen Allah. A dini pse nuk ka bindjen Allah? Nga se djetarë kanë dhanë, rrenacak i keti shë rrenacak. A edhe kur ti thuët, ka thonë për nga mberi a.s. Po ta thua, ka thonë, as ka thonë. A dini pse? Sa i të nditën rren, edhe me ndonë se kur kush ka zonë drejtë. Dhe kjo ma e keqa shka i gjodhë rrenacakit. Baj men, ma e keqa që i ndodhë rrenacakit është aj kur kujtë si beson. Jo me thotë kur rrenjë, unë e ketë rrenjë, po kjo nuk e vërtet. Nëse banë një numër i madhi njerëzve kurvëri dhe laveritet, kjo së do me thonë se ketë janë lavira. Nëse dikush e ka aftyrën pa cip, pa uj, së do me thonë se ketë e kanë pa uj. Nëse dikush piraki, ka dikush kur se ka kërku ata, kur se ka shti ngojën e vetë ata. Andaj e keqë që rënacak i cila është se aj si beson as kujtë Zotin arrujt. Dhe kjo është e keqë. Thot i bënkajim el Gjauzije, dhe me qenë prej njerë dhe s'ka sërren është miniherë një deregje mas pengamberve alehimu salatu e selam. Me qenë njeri besnik që sërren, kjo shkala miniherë mas pengamberve. Para me ndoni të ndëruar gjëmërli, njeri ju cili sërren o besnik e tho fjallën drejt, pa fsheh, pa tinza, pa mashtrime, pa manovra, me të gjvid e thot të vërtetën, aj njeri, thot i bënkajim e lëgjozije, e ka pozitën mi njerë mas pengambarve. A mas pengambarve nuk rri njerëzit veqel. Kur ka dal imam Muhammedi sallallahu aleyhi sallem, ju ka thonë njerëzve, feljelini ulun nuha minkum, mas muen saft par, ne të nej njerëzit besnik, njerëz të meqëm, njerëz të mëdoj. Thot i bënkajim e lëgjozije, deregja ma e madhe deregja pengambarve. Pengambarë së mbaot kërkush. Minjë herë mas pengambarve, vinjë e shka sërlen. Andaj Ebu Bekër e Siddiku është njëri par i Muhammed e Selam shok. I par i shka i në gjennet mas pengamberit alehi salat e selam. Qështë e ka emnin? Ebu Bekër nofkën titullin e Siddik sërlen. Kaq. Andaj Allahu kër e ka lafdru Ebu Bekër e Siddikun Kur'an, qëfar ka thanë? Alladhi jaa bis-sidqi wa saddaqa bih. Muhamedi i cili ardh me të vërtetën i pari. Dhe ky tjetri, alladhi saddaqa bih. Ky i tha Muhamedit drejt nuk do kallzue. E pranoi të vërtetën dhe e kalloi të vërtetën, nuk rrejti. Andaj tha Muhamedi alayhi salatu wassalam, krejt njerëzit që kanë besu e kanë pasni lëkundje. Kjo bua është kur e ban një hap Para prapa. Këthot për nga mërë alai salatu selam, po sasaj që ka ndodhë prej Siddikut, prej dëvërtetit i cini së rejnë, s'ka pas para prapa, veç para, veç dëvërtetit me thonë. Radiallahu anhu wa ardha, thot i bënkajim el Gjauzije, thot nga të vërtetat
e thëna dhe nga pozitat e mdhoja që i kanë morë njerëzit që ka së rejnë, Allahu Gjellë Gjellaluhu ja u ka qujt edhe venin atje ku në gjitën banorët e gjennetit, veni i sidhkët. Para me ndo, veni ku në hinë gjennet lit, Allahu e ka qujt si veni ku së rejhët, ku nuk gënjehët, atjo veni vërtet. Andaj njerëzit i marin pozitat e tyre në gjennet, që që i kanë pozitat e tyre në këtë dunja. Shikoj e njerën, a rejnë a së rejnë. Këtu rejna hinë, që që të përmenim nga matë mojët e në majë vogla. Andaj me hinë gjennet do më thonë, kur mos me rejtë. Asë njarë mos me rejtë, veç drejtë me kalëzue. Allah unë abof për tëre, ja rabbel alemin. Thati vën kajim el gjauzije. E Allahu Gjellë Gjellalu, muslimanët i ka urdhruar në Kur'an që të jenë me njerëzit e drejt, me ata që ka së rejnë. Dhe kur i ka përmenë Zoti jonë të bare kjo e tjara, njerëzit të cilët shoqërohen njëri me tjetrin në gjennet, i ka përmenë pejgamberët me njerëzit që ka së rejnë. Thot Allahu Gjellë Gjellaluhu në surën e Teube, surja 9 në Kur'an, ajeti 119. Thot Zoti jonë Gjellë Gjellaluhu: Ja ejuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Këç kjo çka pëthojna që di xumaja. E treta xuma, edhe nëse na mundson Zoti me fol ende, për besnikrin dhe të keqën e rrenës, Allahu e ka përfshirë me këtë veshme një ajet. Thot Allahu Jelle Jalalu: O ju të cilët keni besuar, keni dronë Allahut, tut juni Allahut. Tu të api Allah e ti sho, iso s'kit pund. Shikosh ka dhe të Allah uja. Oje që a kini thanë vetës musliman, tu t'ju një Zotit, kini frikë Zotit Gjellë Gjellalu. Pas e që ka thanë: O kunu ma sadiqin, dhe rrini vesh me njërë shka së rrenë. Dhe gjoje, dhe rrini vesh me njërë shka së rrenë. Mos rri, mos e banë dos rrena cakin, se shtime rrenë taj. A e kini pa dos t'i ketë shka thot. Ajde ve dhota, ti tash kimi na mojt hoq këti nëjve. Po, thuj, hoq ka më të majtë. Për të vërtetën ka më të majtë hoq. Për mes me ba gjuna ka më të ba hoq. Qish du shquje? Apo, andaj, thot Allahu Gjellaluhu, kunu me asë sadikin. Rini me njërë shka së rrenë. Sepse me nejtë me njërë shka së rrenë, asë ti së rrenë. Andaj, tha Abdullah ibn Abbasi, radiallahu anë, një njëri shka i të ka tutën Allahut, e respektoj njërëzit. Aj, nëse e shkel kufinin Allahit, e shkelin njërëzit. Sepse një njeri cili i ka frikë Allahu Gjellë Gjellalu, i lëshon Allahu në zemrat e njerëzve nder dhe respekt. Nder dhe respekt. Andaj thot Abdullah ibn Amr ibn al-As radiallahu an wa arda, thot: nuk mu isha me këshirë Muhammedin alayhi salatu wassalam ftyr nga respekti i madh që kisha për të. Dhe këtë ja ka dhënë Allahu Gjellë Gjellalu, se në ka mush syt të e pa nga respekti i madh që e kishte. Thot i bënkajim el gjauzije: imani nuk qëndron mbi rejna, themelin e ka mbi vërtetësi dhe besnikri. Ska mundësi një njeri që ka rejn me e pas imanin taman. Ska mundësi me e pas imanin taman. Thot: dhe kret një faku, hipokrizia, syefatsia, kret është të ndërtu me mbi rejn. Andaj Allahu Gjellë Gjellaluhu, kure sjellin në Kur'an surën El Munafikun, është një surën në Kur'an, surja e hipokritave. Ta? Një ditë për ditëve, që shkenë të nejtë disa munafika, u qunë në kam edhe ardhën të Muhammed a.s. Dhe i thanë: dëshmojmë se ti e pejgamber. Kuturo, s'ke asë konteksti, asë muhabeti. Që shkenë të nejtë, tha: dëshmojmë se i e pejgamber. A, se ata ninin vetën e vetë se kjusë po nga beson, hajtë qkojna t'i kalzojna. Qka tha Allahu Gjellivala? Wallahu ja alemu, Allahu e disë ti e pengamberi ti. Wallahu e shhedu, e Allahu dëshmon se munafikat janë rënacak. Së të kanë thonë vërtetën, së të besojnë ata. Ska e kini pasa është e keqe, e kalzon një njëri një sahat një muabet, edhe vjen dikush të leje sa të rrejnë. A ka ma kese që kash?
A ka ma ketë se dikush me fol e me fol e me fol e vjen tjetë i thot leje se kur gjos ka kaldu se kitë rejna thot. Ska ma ke sot Ibn Hazmi e keqja rënacakit është edhe ku të kaldoje drejt si besojnë. E munot rënacakit thot vallat qëta shë jam të rejt. Do t'i rohët me dhalë vallat qëta shë jam të rejt. Se, se ka rejt shumë. A besniku kur nuk thot ashtu. Andaj Muhammed a.s. e u rejnët me bo bejnë Allahin. Pas për pun të mdoja. Se, zbohat bejnë Allahin. Ja, së besonë, unë së rejnë kur. Andaj është e u rrirë të fukahat, të muslimanët, të mdoj, të ulemat. Me bo bejnë në sto, valla, billa, talla. Pse po bambe? Ska në vej me bo bejnë? Së shtu bak të pun gjaki, e pun shëriati, pun mua vetë trektije. Andaj, baza e hipokrizijës është me rejtë. Thot i van kajim, El Gjauzije dhe kjo fjale madhe. Thot, nuk bashkohet rejna dhe besnikria të një njeri, vetë se njana mundohet me nëzirë tjetërën. Ska të një njeri që bashkohet edhe rejna, edhe besnikria, hinë luftët njana me tjetërën, njana e qëtë tjetërën, pa tjetër. Andaj e shef të besnikun, kur rejnë do njëherë, për punë të vogla, ta natën s'fle. Thot si kum kaldu drejt. S'fle. E mërvesh, gruja vet, fmit e vet. Thot si kum kaldu drejt. Du mi kaldu drejt. E ha shpirtin e vet, e gdhejnë, e forkon, pse? Se ajo mësue, se besnikria, ja lufton ata. Thot si kaldzova drejt. Ma dje ka për njëzë, thot si kaldzova bashk drejt. Drejt i kaldzova, po edhe pa hudash ma drejt mi kaldzue. Dhe kjo shka argumenton? Kjo argumenton për zemrën e shtosh. Apo, erën e caki flera hat, bile gërhat, se ka gajle. Andaj dhe Ali ibn al-Harb, rahimehullah, djetari madhi muslimane, rejnë rën e caku edhe skuqët. Nuk skuqët. Hiç nuk skuqët. Pse? Se s'ka gjallëri. Nuk provokon virusit e aj, që regullim. Kur hi trupin viru, kur hi virusin trup, trupi likshtohet. Se sot ka hi diçka shka sa e jemja. Kështu o zemrë e muslimanit e vërtet. Kur rriti qka shka sështë e vetja, shqetsohet, qregullohet, prishet, dërsa të nëzjerët keqen. Thot i bën kajim El Gjozije. Prej alameteve, se një njëri kalzon drejt e nuk rren, cila është qetsia e zemrës. Dhe prej alameteve, se një njëri rren, është turbulenca e gjendjes e ti. Vazhdimisht nuk orë në kuj libëraj, këti shqetsumë. Sri rahat. Këni parë në caku, i rëtullon si të shpejt. I e në mezlis me ta. I e tupi kafe me ta. A i keti këshirë, veç këshirë. Sa a i qatë shumë ka rrejt, tutët në spidel dika. A i besniku se ka gajle. A i syti ka me një ven. Fol me njerin me një ven. Si kur që thonim për Muhammedin alayhi salatu wasalam, sahabët, kur fol të me një njeri, ju drejtoj. Kur e thirë të tjetri, nuk e këthen të kryon kështu veç. Mi thonë, ha, qka ki që thonë ana. Jo. E kryte me ketë, pastaj komplet me trupin rëtulloj. Komplet me trupin rëtulloj. Ja përkushton të qenjën e vetë. Kështu ishte Muhammed Sram. Nuk rrejnëte. Andaj do t'i bënkaj i me Gjozije. Prej alameteve se dikush nuk rrejnë, është i qetë, është stabil, është i fokusum, është i përqëndrum. Ska të aj, mi i kësiri. Andaj dhe Allah u gjelën në Kur'an, ja'lemu kha'inet el a'juni, o ma të këthës sudur. Allahu e din sinin hajdut, trafar, edhe e din Allahu që ka ma në zemra. Vërejat hajduti. Sot, nëse do një me edit, njën nga ta arriturat shkencore, sot ka shkoll. Shkoll e kriminalistikës, kumësohet degeve qanë që ishme zonë hajdutin. Rënë cakin. Apo, në për kufi, ka njërës e sot janë shkollu me këtë shkollë. Apo, edhe e kini, ju kanë ndodhë krejtve, kur shkojsh në gufi, e hapë të dritarën. Edhe e thotë, hec. Ti me ndonë se qashtu vesh hec ka thana ja. A i komplet ka bletu ju. Kompleta je di, a kiti di qka që du të me të nara jo. E njëni thotë, rriti që ne. Kjo është shkollë e veçan. Pastaj nëse së mund me qëllu me të parën, e qëllon me ditën, e me tretën, e me të katërtën. Apo, andaj Allahu Jelle Jalaluhu i tha Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, "Wa la ta'rifannahum bi lahni al-qawl." Tha o Muhammed, do munafik apo ti kallzojna me emën, do pilojna ti gjejsh vet. E çish mi gjejt vet? Tha i shati, kur folin, i dikton.
diktohet ai. Edhe tha i gjen kanë do shenja ata. Dhe këto shenja së studion. Këto shenja së studion. Ka transmetuar nga Hasan ibn Ali, nga nipi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a din se kanë dhënë Imam Tirmidhiu. Po dhe kanë dëgjuar pejgamberin ton sallallahu alaihi wasallam duke thënë as-sidqu tumaninatun wal-kadhibu ribatun. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, vërtetësia, besnikëria me kallëzu drejt është qetësi, është stabilitet. S'ka as ka rënë nevojë mu ngatru, është i qetë. E di çka thot, e ka pa ngjarjen, e kallëzon drejt. S'ka nevojë me rënë. Si ka thon diku ndryshe, që më thon ka dal tash, ndoshta mzej ai tjetri. Jo, jo. Andaj Arab thonin, si të rrejsh, maj men, ku me majt men? Apo, dhe rrejna, ka thonë Alehi Salat dhe Selam, është ribe, është ribe, që do më thonë, është dhe dyshimt. Apo, andaj kini pa disa njerëzi, kur flasin, thot njeri, nuk i di, nuk jam i qetë të ky. S'kam argument se sa tu ka zu drejt, s'jam, dyqish folke shpejt, urujke, e vërenti. Kështu e ka përshkujt për nga mberi Alehi Salatu dhe Selam. Dërsa në hadithin që e kanë dhënë Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi nga Abdullah ibn Mes'udi radhiyallahu anhu wa arda, thot e kam dëgjuar pejgamberin alayhi salatu wassalam në hadith duke thënë, dhe ky hadithi është hadithi më i madh mbi vlerën e vërtetësisë dhe të keqën e rrënës. Hadithin që e kanë dhënë Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi nga pejgamberi jon sallallahu alayhi wasallam, ka thënë alayhi salatu wassalam, dëgjoj këtë hadith: Inna sidqa yahdi ila al-birr. Ka thënë alayhi salatu wassalam, fjala e drejt çon te puna e mirë. Wa inna al-birra yahdi ila al-janna. E puna e mirë çon xhenetin e Zotit. Allahu na vopi xhenet libër, ya rabbal alamin. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, wa inna ar-rajula, vërtet një njeri, një burr, la yasduqu hatta yuktaba 'inda Allah siddiqan. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, një njeri vazhdon me kallzu drejt, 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 srrën, srrën, derisa Allahu e shkruan i drejt, besnik. A ka derëgje më të madhe se kjo? Me shkujt Zoti që ky njeri srrën. Vallahi çfarë pozite e madhe të njerëzit. Çfarë pozite e ndershme dhe çfarë pozite e favorshme është njerëz me thon, besoj se srrën kë. Kitë ka zonë drejt. Sa kënaci është kjo pozit, kër njërës dojnë kitë ka zonë drejt. Kjo punë madhe të njërëzit, që është sot mungese madhe, që s'ka njërës që ka zonë drejt, që në pak janë që ka zonë drejt, për një interes se i votet qëtë, Zotin arrujt. Po para me ndohë Zotin me shkrujt kjo i drejt, që kjo i drejt. Allah i shkrujt emna tona në regjistrin e njërzve të mirë. Thot për nga mërë alai salatu e selam, wa innel kedhibe yahdi ila al-fujur, vërtet rrena, gënjeshtra çon në punë liga, punë prishta, punë shthurura, punë e banorëve të zjarrit. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, wa innal fujura yahdi ila an-nar, e punë të këqija çojn zjarr, punë të këqija çojn zjarr. Wa innar rajula, vazhdon një njeri me rrejt, çiko mledhët, mledhët, s'ka kur gjo për njëherë. Vajzdo një njeri me rrejt, deri sa shkruat të Zoti, rëna cak. Allah unë arrujt. Ju këtë bëjnë Allahi këtë dhebe, këtë shkruat të Allah rëna cak. Nuk është me njëherë, me shumë herë. Një ditë për ditëve, e sjellin një njeri të Omar ibn Khattabi, dhe ka bo krimin e hajdutëris, dhe sjellët para gjykatës, dhe Omar Khattabi dhe të zbaton e ligjin e Zotin bita. Edha i thot, o prisi muslimanve, a nuk e falë Allah i me të parën ha? Pra unë e para ha? Pra natyrë që më njëherë, se ke ditë me ta falë. Tha jo vëllaj, bani bejnë Allah, tha jo vëllaj, sa është e para ha? Po tha ban bejnë Allah cële hera. Pra e munë, u munoj, me rrenë mësë për kabërcen, mësë për pështon dorën e vetë. Tha jo vëllaj, jo meri, Allah i tha se korit njeri me njëherë. Nuk e ka Allah i zakon me korit njeri me njëherë. Po tha ka zotë cëllën herë ke vedhë. Ka ardhë që ka vedhë 17 herë. E 17 herë është e drejt me nëzjerë mos e tish 16 shpia i ke lanë pa e i ke vedhë. Allah asë njëherë robin me të parën herë nuk e korit. Asë njëherë.
por aj aqe të pronë sa që zbulohet. Apo, andaj tha jo, bambejn Allahun, të lërë është kjo. Qka tha alej salatu e selam, vazhdo njeri me rejtë, me rejtë, me rejtë, dhe i risa shkujtë Allahur në cakë. Kjo është ajo që ne ka përmend djetarë nga pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam mbi çështjen e rrenës dhe vërtetësisë. Në komentin e këtij hadithi Ibn Qayyim el-Jauziyja, djetari i madh i muslimanëve, në shpjegimin e këtij hadithi thotë, ky hadith tregon bazën e ndarjes së xhenetlive dhe xhenemlive. Pejgamberi sa para se më përmend punën e ka përmend nxitsin me shka i në gjennet me punë të mira, me shka i në zjarë me punë të liga. Por për nga mësëram, para kësaj e të regoj qka e bje punën e mirë. Kjo më nënësi. Andaj Ali Salatu e Selam tha, drejtësia e be punën e mirë, me kazu drejt e be punën e mirë, dhe me rejt e be punën e keqe. Por para veprës të keqeve në rejna, që do më dhonë se rejna vepra ma e keqe qka e ban njeri. E para se me bo punën e mirë, njeri kalzon drejt. Njeri kalzon, kalzon drejt. Thot i ban kajim, el gjozije. E ka bërë për nga mberi alai salatu e selam qelsin e veprave të mira dhe zanafilën e tyre me qeni drejt, me kaldu drejt, mës me rejt. Dhe majën e veprave të mira e ka bërë me kaldu drejt, të cilën maj dhe deregje së në mrinë kur rënacaki. Së mund rënacaki mungjit në alt, sikur që ndunjar rënacaki e ka pozitin e ult, edhe të Allah u gjelohala e ka pozitin e ult. E ka pozitën e ullë. Thot i për në kajim, el gjozije, asë në pun, asë në fjal, asë në hal. Pro vepra e rënacakit, hali i ti, edhe gjua e ti, ketë janë tullta. Njerëzit zdojnë me pas pun me ta, zdojnë me nejtë me ta, edhe si besojnë fjalve ti. Rënë, s'ka dhe regje ma të ullë se sa, se sa rënacakit. Thot i për në kajim, el gjozije, andaj dhëtë Allahu të bare kjo e tjara, e ka bërë gjën më të ligë në Kur'an, rejnën. Gjën më të ligë në Kur'an e ka bërë, rejnën. E maja e rejnës në Kur'an është me folë për Allahin pa dije. Rejna ka deregje, deregje. O, është e keqe, ma e keqe, ma e keqe. Ma e madhja për i të këqia në rejna, cilë ha, me folë në imën Zotit. Me thonë Zotit o qështu, Zotit o qështu. Allah e ka bërë këta halal, Allah e ka bërë këta haram. Kjo më e rana. Apo, disa njerës nuk e kuptojnë se feja është e kejtve, zguzon të me folën ta. Disa njerës ju hip temperatura kur thojnë ana se vetëm ata që ka e njojnë Kur'anin dhe hadithin du të me folë për fej. E pa ja opru njerës dhe shembul që shqibje me puntet e tyre, nuk e kuptojnë. Vetura është e jotja. Vetura që tje i kibli me paret e tua, me paret e tua, me të holat e tua, po. A është e jotja, veç e jotja, pronë e jotja, po. Kejt e pranën së është e jotja. Kur prishët të se ndreq, është e jotja, po dikush tjetër ka në ta zotësine të me mërë me tue. Trupi jota është e joti. Mangat se trupi ka në kije. Ama kur prishët të zguzon me prek në ta, ja dorëzon doktorit. Unë zdithu. Pse s'pi thuti doktorit, trupi jam unë është ka Dubaj. Helmojo. Po nuk shkon kështu. Disa njerëz thonë feja e kejtve. Po feja e kejtve, kur prishet kush e ndreq? Apo, kur prishet diçka, a ju ka rastis juve, mu prish diçka në shtëpi e madhe, me rrym, me diçka. A ki thonë ti ati mjeshtrit, kjo e jemi, mos e prek. A me men mi thonë, kjo e jemi, mos e prek. Po kjo e jemi, po të ndreqe. Pse më thire muë? Sa ma e madhe është ajo qka aprish, qatë shma i madhe të mukana qka e ndreq? Kur prishet pak rrim, e thini mjeshtër të vogël. Po mu prish këtë mahala aty, në qendër, diçka, që ajo bje këtë rrimën. A, du të me thirë këtë ata. Du të me thirë, bazën për ku venë rrimë, apse, se aty është presjoni madhë, është shtypje madhë, së mundë si cëli me ndreq. A, ka shtypje matë madhe, se sa me folë për Zotin e botrave, për ati cili ka kriju këtë univers, të na, ma letë se me folë për Allahin s'ka. Për gjithë shka të të fosh, një të kushtë të shushuj. Ti me shkun qajtore, edhe mja unis njërës dhe mja u da dhe receta për ilache. Vend të kushtë të ti bura, a i të pikava, po del pikto. Se ti nuk të kena caktuna doktor, ka doktor. Nuk të pranon kur kushti me da receta në qajtore. Ama kur dajnë receta fetfave, kejtë e morin.
Apo, pse e morim? Sepse Allah i dhe pengamerit e ta shumë i vogël. Qatë sa ma i madhë, andaj tha Sufjanet Thauri, djetari madhë i muslimanve, tha sa ma gjahil, sa ma mufti, sa ma që e njef zotin, sa ma që shun. E vetë që imam Malikun, 100 pytje, pej Marokos, prej Marokos, derin Medine, me 1000 kilometra, edhe aju përgjithke 3-4 pytje, tjera ti linte. Aj, qka ardi tha, o hoqë, në kena arë për qështë dunjajës, përgjith ju ketve. Ketë dhaja për përgjithë, janë të prit njërzit fetfa. Tha, mu do me mbati urë për në gjeneta, une hinë gjenem ti, gjenet. Jo, tha, thuju atin dhe ketve, imam Maliku si dike këto. Që që të shka i di për të kalzoj, që të tjera si di. Vallaj, billaj, kam pas plot rasime pa njërzi, pe javami, pi gjematlive, asë një pytje nuk refuzon mu përgjith. Qisha që kjo qishtu, qisha që kjo qishtu, qisha që të në fej qishtu. Imam Maliku, imam Maliku 100 pytje 4 i përgjigjet, 96 nuk i di. A di ku o defekti? Nuk o defekti, njani thot, po une e du fejen, valla, ma shumë e du fejen. Vallaj nuk e do ma shumë se imam Maliku, i cile e kalan Allah i deri sot, që 1300 vjet. Por se na nuk e njohim Zotin, na nuk e njohim Allahun, Gjelle Gjelalu. E lusë për Allahun që Allah të imbush zemra tona, një huri për Zotin, me dalë për para Zotit, me dalë për para Zotit, buza së livrit. Andaj tha Allahu Gjelle Gjelaluhu, wala të smau, asë më nëshmeni, hemse, hiq s'ka. A ma këtë dunja, në e shvizojnë asë Allahun e kalanë mundësin me folë. Andaj për nga meri jonë, sallallahu aleyhi sallem, Muad ibn Jebelin, kër e qojnë në delegat, hoq, mufti, një men, edhe mas ja dha krejt takshilat, në funi tha, eck, afrojo, ja kapi gjuën, tha ruje ketë, ruje ketë, gjuën, po nuk e rujt e gjuën, e cila a bunari i të këshijave, hinë gjenem, e Muad i tha, ja Rasulullah, edhe për gjuën, edhe për gjuën për gjigjemi, qa i tha, thekilet ke umuk, tha o, ibn Mesud, i humbsh në nëstane, fjallë e njërë të Arab, pra mos gjithë nana, kejtë banor të zjarit që tu kanë nisë, të fol, ruje gjuën tane, ruje nderin tanë, sepse s'ka ma të keqe se sa, ajo që ka del nga di gjuët, cila ma e keqja rena, të nditën rena për Allahin, të nditën rena për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, besa mi thanë dikujna, hajtë thuje një hadith, qështë e ka thanë muha me samë, drejt për drejt me shkronet e tina, janë gjuën tane. Thot mosu më ngushto. Po ti pse i ngushton njerëzit me palavra? Pse i ngushton ti njerëz me ignorancë? Allahu ja nuk e le këtë fejë pa e që unë vend. Shka nevoj më tut? Me thon njani të amoj fejën, se kamera, o shiku njani me thon të amoj qilën mos po be. Allahu gjellewala thot në Kur'an, inna nahnu nazzalna dhikra, wa inna lehu le hafidhun. Ne kemi zbit këtë Kur'an, mosu më rëzitni. Me pasmet për neve mot i kishkuhe. Mot të kishkue. Allah dhe ne kena zbit këtë Kur'an dhe ne ruajmë. Ne ruajmë. Andaj nuk ka më të keqe në librin e Zotit se sa rena. Andaj ti ruajmë i renës dhe ti ruajmë i asaj e cila ne e shëmton punën ton të Allahu subhanahu wa ta'ala. Lusmi Allahu në gjellë gjelalu që Zotit jonë të bareke wa ta'ala ti pasron gjuët tona, ti pasron zemrat tona. E lusmi Allahu në gjellë gjelalu që Zotit jonë të bareke wa ta'ala mos t'i bën gjuhët tona që të del prej tëre pos e vërteta. E lusë për Allahu në gjelë gjelëllë që Zotë i onë të bareke vë tjarët në mundëson me kuptu Kur'anin haq dhe me ndjek ata, ta kuptojna të kotën si të kotë dhe t'i shmangemi asajna. E lusë për Allahu në gjelë gjelëllë që Zotë i onë të bareke vë tjarët musliman këdi që në Allahu të ndihmon fukara, skamnor, nevojtar, bonjak, jetima, të veja, të gjithë Allahu gjele gjele të jep nga mëshira e vetë, edhe neve bashkë me ta, e kulu qauli hadha, wa staghfirullahi li wa lakum, fa staghfiruhu, innahu hul gafur rahim, walhamdulillahi, rabbil alamin.